Në qershor është kohë e duhur të nisim negociatat me Shqipërinë. Kështu u shprehen tre ministrat e jashtëm të BE-s gjatë takimit në Tiranë me homologën Olta Xhaçka. Në fjalën e saj, ministra e jashtëm Xhaçka deklaroi se Shqipëria është e gatshme për mbajtjen e konferencës së parë ndërqeveritare me BE-n në 6-mujorin e parë të këtij viti. Me kolegët ndam vlerësimin se Shqipëria është tashmë plotësisht e gatshme për konferencën e parë ndërqeveritare, ose thënë më mirë, nisjen de facto të negociatave të antërsimit. Ministri jashtëm austriak deklaroi se Shqipëria ka bërë gjithçka pritej prej saj dhe se tani është rradha e BE-s që të hedh hapin e saj pa vonesa. Shqipëria ka bërë një rrugë të gjatë, ka ndërmarrë shumë reforma, i ka bërë detyrat e saj dhe është gati të hap negociatat në muajin qershor. Nuk ka asnjë arsye për të vonuar këtë proces. Bashkimi Evropian nuk do t'ia kthej korrizin, të tjera doza do të vinë, do të jemi krajush në këtë pandemi. Sa kaq ministri jashtëm i Çekisë vlerësoi arritjet e Shqipërisë, sidomos në reformën e drejtësi dhe luftën ndaj krimit të organizuar dhe korrupsionit. Është mjaft domethënëse që tre ministrat e jashtëm të BE-s kanë ardhur për të treguar mbështetjen e tyre në rrugtimin e Shqipërisë drejt Bashkimit Evropian. Vlerësoi arritjet që Shqipëria ka bërë deri më tani, veçanërisht në dy fusha: reformën e drejtësi dhe lufta kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Pas Portugalisë, presidencën e Këshillit të BE-s për 6 muajt e ardhshëm do ta marrë Slovenia. Ministri i jashtëm sloven nënvizoi se në krye të agjendës do të jetë zgjerimi i Ballkanit Perëndimor. Presidenca e ardhshme është ajo e Slovenisë, ku zgjerimi dhe çështja e Ballkanit Perëndimor do të jenë në krye të agjendës. Shqipëria do të ketë një bashkëbisedues dhe mbështetës shumë aktiv për procesin e zgjerimit. Pas Xhaçkës, ministrat e jashtëm të BE-s do zhvillojnë takime me krerët më të lartë të shtetit.